Kolonel, ndryshojmë pak temën e informacioneve tona, gjithmonë shfrytëzojmë komunikimet së bashku për të folur pak edhe për arenën ndërkombëtare, të cilën e njihni mirë, sidomos në fushën e sigurisë. Javën e kaluar ka patur një vizitë e cila është komentuar shumë nga ana e liderit komunist të Koreas së Veriut Kim Jong-un në Rusi, ndërkaq që cila është frika që ka perëndimin në këtë situatë, fillimisht për marrëdhënien midis këtyre dy forcave kundërshtare, nëse mund të quajmë kështu, dhe a mund të rezultojë kjo një nisje prishje së paqes në gadishullin korean? Pa diskutim që rrezikon ndjeshëm paqen dhe situatën në Azin veri lindore, e cila përfshin edhe Japoninë, Korenë e Jugut dhe gjithë pjesën tjetër të bazave amerikane, bazat e Guamit e Merall, në Okinawa dhe kështu me radhë. Siç e ka thënë edhe presidenti Biden javën e kaluar, por edhe sekretari Blinken po i shikoi me vëmendje të madhe këtë aleancë dhe fidhimi i një aleance më të afërt midis Koreas Veriut dhe Federatës Ruse është një rrezik i madh për paqen në botë. Por arsye sepse besi tre vendet të cilat janë në këtë zonë janë tre nga katër ushtrit më të forta në botë. Ushtria e Shteteve Bashkuara të Amerikës është e para, po Federata Ruse, Kinës dhe pavarësisht se është vendi varfër, ekstremist i varfër, Korea e Veriut Poseidon ushtrinë e katërt më të fuqishme në botë. Dhe kjo për shkak të numrit të madh të ushtrisë dhe raketave bërthamore, artilerisë dhe njësive të saj, dhe për herë të parë Korea e Veriut prodhoi edhe në ndecën e parë balistike bërthamore, që thotë duke rrezikuar ndjeshëm bazat amerikane, bazat detare të Koreas së Jugut dhe të Japonisë. Është një rrezik i madh sepse bashkëpunimi, rritja e bashkëpunimit midis këtyre dy vendeve në këtë moment kur të dy vendet ja kanë nevojë njëri tjetrit. Ndërkohë që Putini ka nevojë për prellat e artilerisë 122 dhe 152 mm, Kimi ka nevojë për ushqimet sepse ndodhet nën sanksione të egra, të cilët Putini ka me shumicë, por nga ana tjetër ka nevojë edhe për përmirësimin e teknologjisë së lëshimit të raketave në hapësirë. Dhe ju jeni në dieni që dy provat e fundit që ka bërë Kimi për të dërguar satelitët e inteligjencës në hapësirë kanë dështuar, dhe në këtë kontekst fusha kryesore në cilët Putini mundet lehtësisht të 10 fishoj kapacitetet e Kimit janë fusha raketave balistike bërthamore dhe në fushën e nëndecëve balistike taktike bërthamore. Dhe nëse Kimi me një ndim shumë të vogël, se a i ka avancuar jashtë mase në raport me situatën ekonomike në cilët ndodhen. Po të mos harrojmë që Kimi vetëm në vidin 2023 ka realizuar mbi 60 teste bërthamore dhe nuk ka pyet absolutisht për kërcënimet e perëndimit të Koreas Jugut dhe të Japonisë. Dhe tashmë ai Poseidon raketa balistike bërthamore Hwang 12-ën, 14-ën, 15-ën dhe 17-ën Hwasong, të cilat kanë kapacitetet deri në 18.000 kilometra. E qartë, kolonel. Pra, po, ekziston një rrezik shumë i madh. Ndërkohë, këtë javë kanë mbërritur në Ukrainë tanket amerikane Abrams, të cilat kanë ardhur edhe si një ndihmë dhënë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera edhe në praninë që Zelenski pati në organizatën e kombeve të bashkuara. Si është duke shkuar kundër ofensiva ukrainase në çarjen e ushtrisë ruse dhe nëse nuk po shkon siç duhet, cilët janë faktorët kur Ukraina ka marrë kaq shumë ndihmë nga vende si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe vende të tjera që mbështesin linjën e perëndimit dhe bashkimit evropian? Paketa e fundit amerikane është në vazhdim e një asistence më shumë se sa 100 miliard dollar, e pa precedent në histori, në raport me mbështetjen e ushtrisë Ukrainës. Dhe pa diskutim që kjo asistencë ushtarake ka dhënë rezultatet e duhura në fush betejë. Dislokimi 31 tankeve Abrams, tankeve pa diskutim nga më të suksesshmit dhe më të fuqishmit në botë, sigurisht do të jap një ritëm të ri ofensivës ukrainase në dy drejtimet kryesore, kryesisht në jug dhe në lindje. Në rast se do të ketë një qasje tjetër nga ushtria ukrainasi dhe në rast se përdorimi këtyre mjeteve të blinduara do të bëhet në mënyrën e dur, unë gjykoj që fuqia luftarake dhe aftësitë dhe kapacitetet operacionale të këtyre tankeve do të bëjnë të mundur çarjen e vijës së parë në një nga drejtimet kryesore. Por besoj që Perëndimi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë qartë që janë të pakënaqur me ritmin e ofensivës. Dhe kjo për arsye sepse
koha në cilën, që nga tetori vitit kaluar, dhe në muajnë prill maj, që filloj ofensiva, Ukraina se i dha kohën e dur forcave Federatës Ruse që të krijonte një brez mbrojtës me tre breza dhe me pengesat të ndryshme naturale, gjenjere, me mina kundërtanke dhe raketa kundërtanke të cilat në fazën e mbrapme janë mbështetur nga pozicionet fortifikuara me vendosin dislokimin e artillerisë rëndë. Është situat shumë e vështirë, por kohët e fundit Ukraina ka ekzekutuar disa operacione ekselente, speciale në ndrejtimin e General Budanovit, duke goditur flotën, duke goditur shtabin qendror të flotës detit zi, duke shkaktuar humbjen dhe duke goditur në ndecet dhe anijet luftarake. Kjo me koordinimin edhe të dronëve në New York edhe të dronëve nga sipër. Por për ta përmbyll, po, vazhdon Federata Ruse të ketë kapacitete shumë të mëdha. Aviacioni i saj është i padëmtuar, forcat e blinduara, pavarësisht se një pjesë e madhe e saj ja dëmtuar, përsëri ka një sasi shumë të madhe dhe sasia e mjeteve, artilerisë, raketave është vazhdon të jetë e madhe dhe e fuqishme. E qartë, kolonel, jam në limitet të kohës, vetëm se me 30 sekonda ju lutem nëse mund të më thoni nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina kanë hyrë në një fazë të re të asaj që mund të quhet luftë e ftohtë, nuk janë shuar ndonjëherë për marrëdhënie shumë të mira, duke u referuar edhe deklaratave që liderët e Shtëpisë së Bardhë apo edhe lideri kinez që është rizgjedhur Xi Jinping kanë patur ndaj njëri tjetrit, por duket se kjo marrëdhënie ka shkuar akoma më tej duke u përkeqësuar. Si e shikoni vazhdimin? Është pa diskutim, marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës janë në pikën më të ulët, tashmë ka filluar një luftë e ftoftë, kemi të bëjmë me luftën e çipave, e mikroçipave teknologjike, kemi vendosjen e sankcioneve të kompanive kryesore, kryesisht Huawei edhe shumë kompanive tjera të cilat përbëjnë rrezik dhe kërcënim për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për dy arsye. Së pari, për shkak të vjedhjes së atyre intellectual theft që quhet në anglisht, pra të vjedhjes së gjithë këtyre zbulimeve teknologjike që bën Amerika duke i dërguar në Kinë, por nga ana tjetër edhe të përpjekjeve të Kinës për të ndryshuar rendin botëror. Rritjen e madhe ekonomike dhe fatmirësisht presidenti Biden, sekretari Blinken për herë të parë po guxojnë që të shpallin luftë në mënyrë që të ngadalësojnë këtë rritje, këtë zhvillim ekonomik, këtë rritje ekonomike dhe të frenojnë ambicjet e saj në detin e Kinës jugore dhe zgjerimin e saj në atë që quhet Global South, në pjesën jugore të globale. Kolonel, faleminderit që ndatë nga përtej oqeanit mendimet tuaja me ne këtu në Klan News. Gjithmonë kënaqësi. Faleminderit për ftesën.